Nisish nimje po 5 ushtris çlirimtare të Kosovës çdo vit, pikrisht më 5, 6 dhe 7 mars nderohet sakrifica sublime familjes Jashari për lirinë e Kosovës. Edhe sot u mbajtën disa aktivitete. Në seancën solemne të Kuvendit të Kosovës u tha se borxhi ndaj familjes Jashari dhe luftëtarëve të tjerë shlyhet vetëm me shtet ndërtim. Familjarët e komandantit legendar Adem Jashari kanë qenë mysafir nderi në seancën solemne për ndertë 22 vjetorit e popesë UÇK-s. Fillimisht u intonua himni shtetror, i cili u respektua nga të gjithë të pranishmi duke u ngritur në këmbë. Kryeministri Albin Kurti tha se 5, 6 dhe 7 marsi, po aq sa janë ditë për kujtimi, janë edhe ditë reflektimi për institucionet që të punojnë për të mirën e qytetarëve. Jasharajt janë UÇK-ja para UÇK-s. Pa rezistencën, luftën dhe qëndresën e jasharajve nuk do të kishte UÇK, e pa Ademin e Homzën nuk do të kishte komandant të UÇK-s. Për jasharajt, flijimi i tyre nuk kishte diçka jashtëzakonshme. Ata ishin përgatitur jo vetëm një jetë të tërë, por shumë breza jete. Me jasharajt çuditën vetëm ata që nuk e din historinë e tyre. Rënja heroike e jasharajve e kryekomandantit Adem Jashari është një pikë kthese në historinë e Kosovës. Rënja e tyre shpërfaqi fytyrën e vërtet shtetit sërb si asnjëherë më parë. I dha shtytje mobilizimit të ushtrisë shërimtare dhe mbi të gjitha bashkoi popullin përballë një armiku që na kërkonte të ndarë e të përfshirë. Prandaj çdo vit, pavarësisht dallimeve e bindjeve tona, ne bëhemi bashkë për të nderuar një familje që i dha gjithçka vendit tonë. Sepse ata nuk luftuan vetëm 2 ditë e as vetëm 3 ditë. Ata nuk luftuan për pak shtet e për pak republikë, ata dhanë gjithçka nga vetja që ne të mund të arrijmë gjithçka që na takon. Kryetarja e Kuvendit Vjosa Osmani tha se familja Jashari dhe luftëtarët e tjerë mbrojtën dinjitetin e qytetarëve duke mos pranuar të nënshtrohen me asnjë çmim. Ngjarjet e 5, 6 dhe 7 marsit 1998 në Prekaz i dhanë po ashtu vul solidaritetit ndërmjet njerëzve, i cili që krijuar qysh në fillim të viteve të 90-ta me lëvizjen për pajtimin e gjaqeve e sidomos me lëvizjen e popullit Kosovës për pavarësi e liri. Prandaj ne sot jemi mbledhur jo vetëm për t'i kujtuar ata, por edhe për t'i ripërtrir kujtesën tonë. Nuk është rastësishme prandaj që në atë fillim mars, secili shqiptar ishte Ademi. Secili shqiptar ishte i gatshëm të sakrifikojë gjithçka për lirinë e vendit të tij. Secili që bat Shabani, nën Zahidja, Hamza, Zarifja, Hidajetja, por mbi të gjitha, secili që lulja e këputur ende pa qelur mirë. Secili ishte blerina e vogël me ëndrrën e fjetur mbi ballë. Secili ishte zëri kumbues i 18 grave që ranë në altarin e lirisë mbi fëmijët e tyre. Ishte zëri i 10 fëmijëve të cilëve ëndra ju prej ende pa nisur mirë, por ëndra të cilëve u përhap gjithandej. Hyri në shpirtrat e secilit shqiptar, secilit qytetar liridashës të botës dhe i dha udhë ëndrëson të madhe lirisë së vendit. Në fund të seancës solemne, familja Jashari u përshëndet me deputetet e kuvendit dhe përfaqësuesit e kabinetit qeveritar. Në këtë seancë nuk ishte i pranishëm presidenti Hashim Thaçi, ndonë se ishte i ftuar. Të gjithë liderët e shtetit u bën bashk në kazerman Adem Jashari, ku pas fjalimeve të tyre u bë edhe parakalimi i trupave të forcës së sigurisë së Kosovës. U tha se familja Jashari është shembulli më i mirë për treguar se si mbrohet vendi. Për nderë të 22 vjetorit të epopes së UÇK-s, njësitet e forcës së sigurisë së Kosovës u rreshtuan në kazerman Adem Jashari. Përfaqësuesi i familjes Jashari, Rifat Jashari, në këtë përvjetor, tha se liria që po gëzohet sot është falë atyre që dhan jetën për liri brez pas brezi. Sot jemi të bue këtu në kazermën Adem Jashari të kujtojmë bit edhe bijat më të mira të kombi tonë brez pas brezi që liftonë edhe derdhen gjakun për këtë liri që dhe në pikëzojmë në sot.
lavdia dhe nderi qohet mbi gjithë ato familje që dhanë më të dashurit e vetë, lavdia nderi gjithë atyre që ronë për këtë liri që dhe në pikëzojmë i shëtë. Presidenti i Republikës së Kosovës, Hashim Thaçi, tha se familja Jashari dhe të gjithë të rënët për lirinë e vendit mbetën të nderuar për sakrificën dhe heroizmin e treguar. Presidenti Thaçi, një herë është komandant suprem i ushtrisë së Kosovës, para pjestarëve të FSK-s njoftoj se nga Pentagoni ka marrë garanci që do të kenë pajisjet më moderne që një ushtri ka në rajon. Vetë emri i kazerme suaj është emri i lirisë, i pavarësisë dhe sovranitetit të Kosovës. Është vetë Kosova. Heroizmi jashareve dhe lufta tyre titanike i vujnë e lëvizjet gjithë diplomacinë ndërkumtare, botërore për Kosovën. Prandaj, bota shqiptare me respekt dhe nderim të lartë për kuljet dhe prekazin legendar. Kosova ka të qartë rrugën e vetë për para. Është në rrugë të drejtë, në rrugën euroatlantike. Kryetarja e kuvendit të Kosovës, Vjosa Osmani, tha se familja Jashari është shembulli më i mirë për të treguar se si mbrohet vendi. Duke ju drejtuar ushtarëve, tha se emblema e shtetit që e bartin sot është projektuar mbi sakrificën e familjes Jashari. Çdo i ri ose e re që ka ëndër jetësore uniformën ushtarake dhe shërbimin ndaj atdheut në ushtrinë e Kosovës, nuk mund të gjej pikë më të fortë referuese e frymëzuese për sakrificë ndaj atdheut sesa personalitetin e Adem Jasharit dhe të familjes së tij. Me heroizmin e tij që kulmoi me datën 5-6-7 mars të vitit 1998, komandanti Adem Jashari krijoi solidaritet të jashtëzakonshëm shoqëror, u shndrua në frymëzim për të gjithë trinjt e Kosovës, duke ngjallur kështu frymën e kryengritjes. Ai u shndrua në shembull të sakrificës, të cilin pastaj e ndoqën shumë të rinj e të reja, të cilët u flijuan për Kosovën. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti, duke e quajtur strateg komandantin legjendar Adem Jasharin, tha se 22 vjet më parë Jasharajt e kishin vënë popullin mbi familjen për lirinë e vendit. Shtoi se është interes strategjik e jetik alianca e përhershme me SBA-n. Në çdo përvjetor epope, ne do ta vëmë aktin e tyre në frazë, sepse edhe me mira frazët të themi, akti i tyre mbetet i pathëmshëm. Ne kemi sakrifikuar shumë që të kemi të drejtat dhe liritë tona, të kemi shtetin ton, por sidomos të kemi ushtrin ton, të fort e madhështore, jo sepse ne kemi ambicje për të pushtuar, por për shkak se kemi të kaluar të hidhur. Ne duam një ushtri të fort, profesionale, e cila mbron tërsin ton territoriale dhe garanton sigurin ton kombëtare. Duam antarësim në NATO, prandaj edhe do të rrisim investimet të cilat janë të domosdoshme që të bëhemi partner të denj. Për nder të 22 vjetorit të rënjes komandantit legjendar Adem Jasharit dhe familjes së tij në prekaz, edhe gjatë dy ditëve të ardhshme do të organizohen aktivitete të ndryshme. E pas përfundimit të manifestimit qendror në kazerman Adem Jashari për nder të epopesë së UÇK-s, presidenti Hashim Thaçi bëri homazhe në kompleksin memorial Adem Jashari në prekasi dhe ndau dekorata për ish ushtarët e UÇK-s. Presidenti i Republikës Kosovës, Hashim Thaçi, me rastin e shënimit të 22 vjetorit të epopesë së ushtrisë Qelirimtare të Kosovës, nderoj të rënët e familjes Jashari më 5, 6 dhe 7 mars. Presidenti Thaçi tha se sakrifica dhe heroizmi Jasharajve është zëri i ndërgjegjes të gjithve. Lufta heroike komandantit legjendar dhe familjes Jashari është nderi dhe krenaria e kombit, e në të njëjtën kohë është edhe udhërrëfysi për të ardhmen, për shtetin e Kosovës, për kombin shqiptar, për të ardhmen tonë që të jemi sa më shpejt pjesë e NATO-s, e Bashkimit Evropian, që të jemi një vend i zhvilluar, i progresit, një vend që do të ndihet mirë çdo qytetar për të jetuar, do të ndihet edhe krenar.
Edhe kryetari i AK-s, Ramush Haradinaj, tha se në prekaz kthehet në kujtesë sakrifica sublime për lirie familjes Jashari. Haradinaj u shpres se te prekazi i komandantit legjendar Adem Jashari, kujtojmë gjithnjë sakrificën më sublime për liri. Shtoi se familja Jashari do tjetë përjetësisht e nderuar dhe frymëzimi më i madhi dashurisë për kombin. Gjatë ditës për kontributin e dhënë në luftë dhe për lirinë e pavarësinë e vendit, presidenti Hashim Thaçi nderoi me dekorata ushtarët e ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Me kullinë fitore se ushtrisë çlirimtare të Kosovës e ka shtuar, e ka rritur dhe ka hjeshuar me sakrificën e vetë, me guximin e vetë, edhe pjesëmarrja e grave, e vajzave, në ushtrinë çlirimtare të Kosovës, një pjesëmarrje kjo vullnetare, por obligim kombëtar për të rezistuar ushtrisë dhe policisë serbe. Me medalje heroi i Kosovës u dekorua Fetnete Ramosaj pas vdekjes, ndërsa me dekorata u nderuan edhe shumë luftëtare të tjera të UÇK-s. Sere Mahmuti Berisha. Familjen Jashari e nderoi edhe Tropoja, krye bashkiaku Regje Byberi në një pritje për familjen Jashari ndau titullin qytetar nderi. Kryetari bashkisë së Tropojës Regje Byberi tha se zgjodhe një ditë të veçantë 5 marsin, ditën e popesë ushtrisë çlirimtare të Kosovës që të nderojnë familjen Jashari dhe të gjithë ata që dhanë jetën për liri. Krenari e madhe për mu, për popullin e Tropojës, që vlerëson një familje me tradita jashtëzakonisht mëdha patriotike. Kështu që duhet të urojë edhe një herë, mirë se ardhë. Dhe jemi krenar Tropoja me familjen Jashari dhe shoqërinë si Zoti e bani, që ne të jemi të gjithë së bashku sot të festojmë, të gëzojmë dhe të vlerësojmë ata që kanë dhënë jetën për liri. Djali Adem Jasharit, Lulzim Jashari, në emër të familjes Jashari falenderoi Tropojën për nderimin e bërë. Mendoj që ndryshe nuk kishte shumë më qenë se është Tropoja e Baramcurrit dhe që vinë dhe shumë herojve të tjerë dhe kjo është një bashkimi shqiptarve i cili nuk ka nevoji dhe është dashtë dhe mendoj që duhet të vazhdoj ende. Unë s'po duhet të zgjas tash këtu më shumë dhe duhet ju falenderoj nga në emër të familjes Jashari dhe në emër të gjithë atyne të cilët kanë dhënë jetën për lirinë e Kosovës. Ndërsa ish presidenti i Kosovës, Fatmir Sejdiu, çmoi lart kontributin e familjes Jashari për lirinë e Kosovës. Për ne është një nder i veçantë që kjo familje është ringjallë, nuk është dorëzuar në mëshirën më të madhe për zhvërjen e shqiptarëve dhe të asaj rezistence kaq të madhe që ka qenë në Drenicë me Adem Jasharin dhe gjithë luftëtarët e tjerë dhe familja në radhë të parë dhe gjithë të tjerët. Dhe kjo ringjallje është ringjallje e shqiptarëve, është ringjallje e një shekulli që ne e quajmë shekulli shqiptarëve. Në këtë ceremoni, përveç titullit qytetar nderi që ju dha familjes Jashari, bashkia e Tropojës dhe këshili bashkiak nderoi me titullin qytetar nderi edhe ushtaraken tropojane Zarife Hasanaj. Edhe këtë vit në të gjitha shkollat e vendit, ora e parë e mësimit ju kushtua epopesë UÇK-s sfidave dhe rrugëtimit të gjatë të UÇK-s deri te shpallja e pavarësisë së Kosovës. Në 22 vjetorin e epopesë UÇK-s, heroizmit të komandantit legjendar Adem Jashari dhe gjithë dëshmorëve të kombit, mësimdhënësit me shumë përkushtim ja shpjeguan nxënësve historinë, sakrificën dhe vlerat e kombit shqiptar. Një gjë e tillë ndodhi edhe në shkollën fillore Faikonica në Prishtinë. Sipas rekomandimeve të Ministrisë së Arsimit dhe Drejtorisë Komunale të Arsimit të Komunës sonë, në orën e parë, sot nxënësve ju shpjeguam për epopen, ku nxënësit shkruan esej, disa ishin edhe të përgatitur, kanë një huri për epopen. Nxënësit theksojnë se kanë një huri për epopen e UÇK-s dhe sakrificën e UÇK-s dhe familjes Jashari. Marë se në gjithë botën është thjesht një muaj thjesht, por për ne shqiptarët, mars është një muaj i veçantë ku me 5 deri në 7 mars familja Jashari u flijua për lirinë tonë që ne sot e gëzojmë. Ky manifestim bëhet përmendje të epopesë UÇK-s edhe komandantit të UÇK-s Adem Jashari. Me 5 mars forca terroriste serbe
e sulmuan shtëpinë e Adem Jasharit në Prekaz. Drejtoresha e shkollës Faikonica, Johona Uruqi, tha se jo vetëm sot, por çdo ditë nxënësit mësojnë për luftën dhe sakrificën e popullit ton, deri në pavarësinë e Kosovës. Tani e disa vite është bërë traditë që në nivel të vendit, orën e parë me 5 mars, t'ja kushtojmë epopesë së UÇK-s. Edhe në komunën e Prishtinës, edhe në shkollën Faikonica, ora e parë është realizuar duke e inkorporuar në çdo njësi mësimore epopenë, temën e epopesë së UÇK-s. Nuk është vetëm kjo ditë, ne mundohemi që gjatë tërë ditëve të vitit që nxënësit t'i vetësojmë dhe t'i inkurajojmë që historinë ta mësojnë, por këtë ditë ne mundohemi mesazh të japim nxënësve tan, fëmijëve tan, që të dinë dhe të kanë një urinë se kush ishin ata të cilët sakrifikuan për lirinë të cilën ne sot e gëzojmë. Ora e parë e mësimit ju kushtua epopesë së UÇK-s në të gjitha shkollat e vendit. Vazhdojmë me informacionet të tjera. Presidenti Hashim Thaçi e ka komentuar shkurtimisht letrën dërguar sekretarit Amerikan të shtetit Mike Pompeo, në të cilin kishte shprehur shqetësimin për veprimtarinë e gjykatës speciale. Ndërkohë është siguruar edhe letra që Pompeo ja ka kthyer Thaçit në prag të 12 vjetorit të pavarësisë, ku ai e njofton Thaçin me pasoja që do t'i vuan te Kosova nëse pengon punën e specialës. Presidenti i vendit Hashim Thaçi është deklaruar sot shumë shkurt për letrën që i kishte shkruar sekretarit Amerikan të shtetit Mike Pompeo më 29 nëntor të vitit të kaluar, për mes të cilës ka ndarë shqetësimin për veprimtarin e dhomave të specializuara në Hagë, ku kishte theksuar se është shkelur marveshja për gjykatën speciale. Letër të qëndrueshme e ka vlerësuar Thaçi, teksa është pyetur në Prekaz, ku bëri homazhe me rastin e 22 vjetorit të epopesë UÇK-s. Ajo letër është e qartë, e qëndrueshme, shumë e saktë. Në letrën dërguar Pompeos, Thaçi kishte shkruar se dhomat e specializuara nuk kanë dhënë rezultate si që është e parapar me mandatin e përcaktuar në letrat e BE-s dhe në marveshjen me shtetin e Holandës. Dhomat e specializuara të Kosovës dhe zyra e prokurorit special të Kosovës janë institucionet të brendshme që vërprojnë brenda hierarkisë kushtetuese dhe ligjore të Republikës së Kosovës. Është e rëndësishme që tjetë evidente se këto institucione edhe funksionojnë si të tila dhe që kontribuojnë në objektivat e përgjithshme të reformave të institucioneve të Kosovës dhe të komunitetit ndërkombëtar. Me shumë keqardhje më duhet ta shpreh shqetësimin tim që mënyra që këto institucionet gjetëse vazhdojnë të operojnë edhe në kundërshtim direkt me atë që fillimisht ishte paraparë dhe ishim marrë vesh. Thaçi ka kërkuar siguri për personat e përfshirë në proces, duke përsëritur se dhomat e specializuara dhe zyra e prokurorit special janë institucionet të drejtësisë së Republikës së Kosovës dhe pjesë e sistemit vendor të drejtësisë. Qëllimi i themelimit të dhomave të specializuara të Kosovës dhe të zyrës së prokurorit special të Kosovës ka qenë që të ndërtohet një kornizë vendore, ligjore dhe institucionale kredibile për t'i hetuar dhe ndjekur krimet që dyshohet të jenë kryer gjatë 1998-2000 në Kosovë. Në këtë kontekst ka qenë e parapar që krimet që dyshohet të jenë kryer në të dy anët e konfliktit do të hetoheshin plotësisht dhe në mënyrën e duhur. Tutje në letrën e Thaçit dërguar Pompeos, thuhet se është zgënjyese që zyra e prokurorit special ka dedikuar burimet e veta për të hetuar vetëm një grup etnik, pra vetëm shqiptarët e Kosovës. Është zgënjyes fakti që zyra e prokurorit special ka dedikuar burimet e veta të shumta për ta hetuar vetëm një grup etnik, pra vetëm kundër shqiptarëve të Kosovës, gjë që dëmton në themel kredibilitetin dhe legjitimitetin e procesit. Është e papranueshme që personat, emrat të cilëve janë përmendur në raporte publike, siç është ai senatorit zviceran Dick Marty, i publikuar në vitin 2010, janë nënshtruar për gati 10 vite kërcënimeve se do të hetohen dhe potencialisht të gjykohen. Ndërkohë është siguruar letra që Pompeo ja ka kthyer Thaçit në prag të 12 vjetorit të pavarësisë. Duket se letra e Thaçit, ku ai ka shprehur shqetësimin lidhur me veprimtarinë specialës, është parë si tentativë për të ndikuar në punën e saj, teksa Pompeo i ka treguar edhe pasojat nëse Kosova tenton të pengoj punën e specialës.
Shfuqizimi ose minimi i punës, strukturës ose lokacionit të dhomave të specializuara ose zyrës së prokurorit të specializuar, në çfarë do mënyre do ta dëmtonte seriozisht kredibilitetin e Kosovës në botë? Pretendimet do të mbeteshin njolle përhershme mbi Kosovën, do të vijë në dyshim përkushtimi i Kosovës në sundimin e ligjit. Mohohet drejtësia për viktimat dhe e mjegullon të ardhmen e Kosovës si antare e familjes euroatlantike dhe komunitetit ndërkombëtar. Operimi dhomave të specializuara sipas formatit aktual është mënyra më e mirë që Kosova ta përmbyllë këtë kapitull të historisë së saj dhe për t'ia mundësuar Shteteve të Bashkuara të kundërshtojnë argumentet e mohuesve të shtetit të Kosovës. Pas publikimit të letrës së Pompeos, zyra e presidentit ka shpjeguar se Thaçi nuk ja ka përmendur atij shfuqizimin e gjykatës speciale. Thonë se Thaçi vetëm ka përmendur që është zhgënjues hetimi i vetëm një etnie për krimet e luftës. Pason një përmledhje lajmeve shkurt. Përfaqësues i lartë i Bashkimit Evropian Josep Borrell sërish flet për bisedimet Kosovë-Serbi, tha se BE-ja është lehtësuesi kryesor i këtyre bisedimeve. Por sipas tij, çfarë do angazhimi në mbështetje të dialogut nga shtetet anëtare si dhe nga partnerët ndërkombëtar është i mirësardhur. Borrell tha se do të punojnë me të gjithë partnerët, duke qenë se situata kërkon të vazhdohen përpjekjet e të gjithë atyre që kanë të njëjtin qëllim, do të thotë të ardhmen e njerëzve në vendet përkatëse si dhe perspektivën e tyre europiane. I ngarkuari me punë i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në OSBE, Harry Kamjan, tha se stabiliteti, prosperiteti dhe paqja e qëndrueshme në Ballkanin Perëndimor janë të arritshme vetëm kur Kosova integrohet si një partner i plot dhe i barabartë. Këto komente Kamjan i bëri në një përgjigje ndaj raportit të shefit të misionit të OSBE-s në Kosovë Jan Brathu në Këshillin e Përhershëm të OSBE-s në Vjenë. Kamjan tha se Shtetet e Bashkuara mirëpresin hapat e fundit të qeverisë së Kosovës në luftën kundër korrupsionit. Shtoi se qeveria e kryeministrit Albin Kurti tani ka një mundësi për të avancuar prioritetet e përbashkëta duke përfshirë normalizimin e marrëdhënieve me Serbinë, forcimin e sundimit të ligjit dhe nxitjen e rritjes ekonomike. Kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës, Kadri Veseli, kritikoi veprimet e qeverisë së re në muajin e parë të saj. Tha se zhurma dhe arroganca janë bërë mjet për të arsyetuar mospunën. Sipas Veselit, thuhen shumë fjalë vetëm për të ikur përgjegjësisë para qytetarëve, por qeveritë e politikanët maten me punë dhe jo me fjalë. Shtoi se zvoglohet numri i zëvendës ministrave, por pa kuptimshëm rritet numri i këshilltarëve politik. Kryetari i PDK-s Kadri Veseli tha se po bëhen shkarkime pa procedura, ngarkohen me detyra publike, familjarët dhe militantët. Theksoi se në vend që Kosovës t'i ofrohet siguri dhe forcim në marrëdhëniet ndërkombëtare, po ndodhe kundërta, kërcënim dhe dobësim të marrëdhënieve me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Në Kosovë nuk ka koronavirus. Janë shtuar kontrollat për udhëtarët që vinë nga vendet e prekura nga ky virus. Në aeroportin ndërkombëtar Adem Jashari u kontrolluan udhëtarët që erdhën nga Italia, por asnjë prej tyre nuk rezultoi me simptoma të dyshimta të koronavirusit. Në kohën kur Italia po ballafaquhet me koronavirusin, nga i cili vdesin 10 persona dhe qindrat e tjerë u infektuan, në Kosovë po realizohet fluturimi i tretë nga Italia në relacionin Veron-Prishtin pas përhapjes së koronavirusit atje. Aeroporti i Prishtinës i ka ndërmarrë të gjitha masat për pritje në udhëtarëve nga Italia dhe jo vetëm nga ky shtet. Ekipet tona shtesë janë të vendosura gjatë ditëve të ajtë dhe të dielëve, pasi që janë këto ditë që ne kemi fluturime për këtë vend dhe se cili nga udhëtarët, se cilët vjen nga kjo qytet, në Veronë, i nështrohet një kontrole shtesë nga mjekëtan, këtu të aeroportit, si dhe nga mjekët të cilët vjen nga qendrat rajonale. Për kontrolin e udhëtarëve që erdhen nga Italia, u mobilizuan 3 ekipe mjekësore. Këto kontrola e të detajuara e bëjnë një ekip i cili është në aeroportin ndërkombëtar të Prishtinës dhe një ekip e qendrave kryesore të mjekësisë familjare të cilat kanë ardhur në ndim. Po ashtu për çdo ekzaminim të cilin e bëjmë në këto raste, vjen edhe një ekip shtesë dhe në mbështetje nga Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike. Udhëtarët treguan për kontrollin që i u nënshtruan. Kontroll të rrept kishte shumë, emnin, bëjemnin, temperaturën.
temperaturën, bëjnë temperaturën edhe gjithë që ka shkojnë në regullt. Do matë në veshë që të shka janë temperaturë e këtë sen, dhe mingë në regullt, do lënë ketë. Pas përfundimit të kontrolit për Radio Televizionin 21, u bë e ditur se asnjë prej udhëtarëve nuk kishte shenja të dyshimta për koronavirus. Nga gjithsej 148 pasagerët të cilët ishin në fluturim, të gjithë kanë rezultuar me simptomatologji negative, që nënkupten asnjëri nga ta nuk kishte temperaturë, asnjëri nga ta nuk kishte simptomatologji të cilat mund të përcillen me pas infektimit me virusin COVID-19. Ekipi mjekësor në aeroportin ndërkombëtar Adem Jashari u bën thirrje të gjithë udhëtarëve që të kenë kujdes të shtuar në mënyrë që të mbrohen nga koronavirusi. Ndeshja e futbollit mes Maqedonisë dhe Kosovës nuk do të anulohet, por nëse organet kompetente vendosin se ka rrezik nga koronavirusi, atëherë ndeshja mund të luhet pa tifoz. Këtë e deklaroi kryetari i Federatës së Futbollit të Maqedonisë Veriut, Muhamet Sejdini, për televizionin 21 në Shkup. Ndeshja e futbollit mes Maqedonisë dhe Kosovës nuk do të anulohet, por nëse organet kompetente vendosin se ka rrezik nga koronavirusi, atëherë ndeshja mund të luhet pa tifoz. Këtë e deklaroi kryetari i Federatës së Futbollit Muhamet Sejdini në emisionin 10 minuta. Është rend botror. Unë pata takim, blis takim edhe me kryetarin e UEFA-s zotri Aleksandër Çeferin, kështu që Çeferin më siguroi se data tjera të lira për të luajtur ndeshja është shumë zor për të gjetur, nga se ne do të ndjekim të gjithë situatën me organet kompetente dhe nëse vjen një gjë e tillë mund të luhet vetëm pa publik, por ndeshja do të luhet gjithsesi. Sejdini është shqiptar i parë që udhëheq me FFM-n, ndërsa për këtë BDI shpeshherë është lavdëruar se është e arritur e tyre. BDI-ja nëse lavdërohet në këtë aspekt, po nuk duhet të hyqet në anën politike, nga se shumë pak e njohë politikën, tha shumë mirë. Unë jam, kam ardhë kryetar në kohën kur BDI-ja është në qeveri. Dhe qëtash, normal që politikanët e bojnë punët e vete. Ndryshe biletat për tifozët vendas nuk janë të limituar, ndërsa 3.700 tifoz të Kosovës do të mund të shikojnë ndeshjen më 26 mars në stadiumin Todor Proeski. Kjo konsiderohet si ndeshje me rrezik të lartë dhe për këtë, Federata e Maqedonisë ka ndërmarrë të gjitha masat për të eliminuar incidente eventuale. Fondacioni Kosovar për Shoqëri Civile është përbleu me çmimin për demokraci për vitin 2019. Banorët e fshatit Biti e poshtë me të komunës së Shtërpcës për betjen e tyre në kundërshtim të ndërtimit të hidrocentraleve përgjatë lumit Lepenc. Drejtori ekzekutivi Fondacionit Kosovar për Shoqëri Civile, Taulant Hoxha, tha se ky çmim u dha për shkak të kontributit të zhvilluar në praktik për demokracinë në Kosovë. Nismën e qytetarëve të fshatit Biti e poshtme, të cilë për 5 vite tashmë kanë luftu për të mbrojt fshatin e tyre, për të mbrojt lumin e tyre, për të mbrojt ambientin njëtësor të tyre. Ende nuk ja kanë dalë, ende lufta e tyre vazhdanë, sepse hidrocentrali ende nuk është ndalë, uj ende nuk është siguru që do të dalë nga gypat, por për neve është më spako e rëndësishme nëse në fond ja arrinë ose jo. Por neve është e rëndësishme që për kunder shumë vështirësive për këto 5 vite, për kunder kërstimeve, për kunder problemeve me polici, për kunder shantajave, ata nuk janë dalë. Agron Rushiti pasi pranoj qmimin, u shpreh falenderues për të gjitha ata që po e përkrahin në angazhimin e tyre për të ruajtur bukurinë e fshatit, që u ruajt me përkushtim nga paraardhësit e tyre. Kjo lukin për elastësis deri para ndërtimit të hidrocentralit të shumtuara, kanë qenë bërimi ujet, përpije dhe vaditje, bërimi ushimit, bukurin natyrore e detyruan e dhuruan nga zëti dhe e ruajtur me përkushtim nga paraardhësit tanë. Shumisa dërmuese e banorëve u mashtruan çuf me gënjeshtra, çuf me blerje tokash, por çdo herë pacientë vetëshëm për dëmin e pakthyeshëm për fshatarët. Po ashtu në këtë ngjarje Fondacioni Kosovar për Shoqëri Civile prezantoi programin Eja Kosov për mbështetje të shoqërisë civile në Kosovë. Kemi vendosur që të mos e përjashtojmë asnjë pjesë të shoqërisë civile për ta zgjedhur një çështje
të veçantë për ta përkrahur, të cilën shpresojmë që një numër shumë i madh organizatave shoqërisë civile do ta përbrendësojnë së shpejti. Është çështja e përfshirjes së qytetarëve në çdo aspekt të punës së një organizate shoqërisë civile, një nisme të shoqërisë civile. Këtë program e ka përkrahur në vazhdimësi ambasada e Zvicrës dhe ajo e Suedisë. Pas largimit nga puna të disa punëtorve nga ana e Kecit, Federata e Sindikatave të Pavarura Elektro-Kosova përmes një proteste i kundërshtoi këto vendime, thanë se në mënyrë sistematike padrejtësisht po largon punëtorët nga puna. Ndër të përjashtuarit nga puna së fundi është edhe sekretari sindikatave të Pavarura Elektro-Kosova Rashid Gashi. Ai tha se padrejtësisht Keci tash 4 vjet ka larguar nga puna rreth 300 punëtor. Përveç se kanë shkelë gjitha ligjet e punës, marrëveshjen kolektive, ligjin mbi organizimin sindikal, madje edhe kodin penal të Kosovës. Këta e kanë shkelë edhe një marrëveshje të cilën e kemi menaxhment sindikat, që në 5 vitet e ardhshme deri vitin 2022, asnjë punëtor të mos largohet nga puna. Ne kemi pagu poqen me pare me këtë menaxhment. Rreth 200.000 euro në vjet kemi jek dorë që mos të rriten pagat për këtë vlerë. Rreth 200.000 euro në vit, vetëm mos largohet asnjë punëtor për punë. Edhe sindikata e re e Kekut u doli në mbështetje e protestuesve. Zëvendës kryetari i kësaj sindikate në gjatë Lumnica, tha se përkrajnë kërkesat e ish-punëtorve të Kecit. Në Kosovë, sikur kanë fillu të ndodhen këto në formë sistematike këto largime nga puna. E kemi rastin të gjithë punëtorve të Kecit, deri me tani, e tani i kanë ra në kokë krye sindikalistit më të madhë në Kec, pse jo dhe në Kosovë. E kemi rastin e punëtorve të aeroportit, e kemi rastin e shoqërive aksionare të Kekut, si që janë ushimi shoqëror, janë autotransporti, janë Kosova Thenxhilli, ndërtimtaria. Ndërsa kryetari sindikatës së Telekomit të Kosovës, Lameh Balaj, tha se për padrejtësi që po u bën punëtorve të Kecit, ata janë të gatshëm t'i mbrojnë dhe t'i paralizojnë këto kompani. Që na jemi të vetëshëm gjithë që ashtë të ndohë, në momen në Kosovë që ashtë të ndohë me punëtorin, na du të me qenë sa ma shumë të organizumë dhe të bashkumë që bashkaresht si sindikata mi dalë mbrojtë e se cilit punëtorë në Kosovë, dhe më zdjenë keq rashit, fërtë mirë kam bo ata kolegë tu që si ndalë me të përkrasë. Sëse dhëtë me ditë edhe punëtëria në Kosovë, qëfar lomi për në mbronëm. Në përkraje të protestueseve doli edhe sindikata e sektorit privat, sindikata e kostit dhe shoqëria civile. Kanë filluar aktivitetet e javëve të frankofonisë në Kosovë, të cilat deri më 31 mars do të shpalosen në Prishtinë, Pej, Prizren e Mitrovicë. Prezenca e gjuhës frënge në Kosovë, si dhe promovimi i vlerave frankofone, u konsideruan të nevojshme dhe të rëndësishme në shpalosjen e aktiviteteve të edicionit të 20 të programit të javëve të frankofonisë në Kosovë. Në një konferencë të përbashkët, në mes të akterëve kyç për këtë organizim, u tha se rreshtimi i Kosovës për krah shteteve frankofone e thellon miqësinë me ta. Ministri i punëve të jashtme, Glau Konjufca, tha se prezenca më e madhe e gjuhës frënge në Kosovë përkon me ambicjet për integrim në BE dhe në organizata ndërkombëtare. Ne e shohim frankofoninë si një platformë shumë të rëndësishme të bashkëpunimit, të shkëmbimit dhe të dialogimit edhe me 87 shtete tjera anëtare të kësaj organizate nga 5 kontinentet. Një ndër qëllimet tona mbetet edhe forcimi i mësimit të gjuhës frënge, si dhe ngritja e njohurive tona mbi kulturën frankofone në përgjithësi. Prezenca më e madhe e gjuhës frënge në Kosovë dhe promovimi i vlerave të frankofonisë përkon me ambicjet e Republikës Kosovës edhe për integrimet tona në Bashkimin Evropian, si dhe antarësimet e ardhshme në përorganizatat ndërkombëtare. Ministrja e Kulturës, Rinisë dhe Sportit, Flora Dumoshi, e theksoi nevojën e bashkëpunimit më të madh ndërmjet Kosovës dhe shteteve frankofone. Rishtimi i institucioneve të Republikës së Kosovës për krah ambasadës së Francës dhe shteteve tjera frankofone përmes aktiviteteve të përbashkëta kulturore artistike është dëshmia më e mirë e miqësisë sonë të thellë
dhe familjes tonë me frankofonin. Ndërka që ambasadorja e Francës në Kosovë, Marie-Christine Butel, duke folur për javën e frankofonis, tha se investimi i qeveris në rjetin e frankofonis është i dobishëm. Le français est aujourd'hui parlé par 300 millions de locuteurs sur les 5 continents. Frëngjishtja tani flitet nga 300 persona në 5 kontinente. Ajo është gjuhë e diplomacisë tashmë. Investimi i qeverisë kosovare në rjetin e frankofonisë është i dobishëm. Shpresoj që në të ardhmen të rinj të mësojnë më shumë gjuhën franke. Pjesë e kësaj konference të përbashkët ishin edhe përfaqësuesit nga shteti i Belgjikës dhe ai i Luksemburgut. Të dy thanë se kultura dhe programi i javëve frankofone do të lidhë edhe më shumë Kosovën me vendet frankofone. Ministrja e Kulturës, Rinisë e Sportit, Vlora Dumoshi, u prit në takim nga kryetari i Prishtinës, Shpend Ahmeti. U diskutua për ndërtimin e shtëpisë operas dhe baletit, si dhe për projektet të tjera në fushën e kulturës. Ministrja e Kulturës, Rinisë dhe Sportit, Vlora Dumoshi, ka vizituar sot komunën e Prishtinës, me qras së shtakuar me kryetarin Shpend Ahmeti, me të cilin kanë diskutuar për projektet e përbashkëta të ministrisë dhe të komunës, qofshin ato të investimeve kapitale, apo edhe të atyre aktiviteteve konkrete si ngjarje kulturore, rinore, a sportive. Në këtë takim të parë, ministrja Dumoshi u shpreh se bashkë me kryetarin Ahmeti kanë folur për bashkërendimin e veprimeve që të konkretizohen e finalizohen projektet kapitale që do të realizohen në kryeqytetin e Kosovës, si Teatrin e Operës dhe të Baletit, Muzeun Bashkohor, për projektet për stadiumin e qytetit, qendrën e tenisit, e shumë projektet të tjera që janë me interes dhe dobi të qytetarve. Biseduam edhe për Teatrin e Operës dhe Baletit, pastaj për Muzeun Bashkohor, për projektet për stadionin e qytetit të Prishtinës, për qendrën e tenisit, e cila është një nis nga komuna e Prishtinës, ku Ministria e Sportit do të angazhohet për të ndërtuar kjo qendër shumë e nevojshme për tenisin, por në vazhdim e morëm vesh që ta kemi një takim më të gjerë dhe të bisedojmë në mënyrë konkrete, sidomos për Teatrin e Operës dhe Baletit. Ndërkaq kryetari Ahmeti tha se ky takim i parë me ministrën Dumoshi nuk do të jetë i vetmi, nga se përkundër diskutimit të sotëm për tema të përbashkëta, do të ketë edhe takime të tjera për konkretizimin dhe dakordimin e këtyre temave. Na kemi një diskutim për Universitetin e Prishtinës aty. Sot natyrisht nuk morëm vendim se si t'ja bëjmë, por u dakorduam që në ditën e vjetër edhe ministria të na drejtohet me një letër ku i detajon se ku është në procedurë. Dhe po ashtu, pastaj ne bashkarisht do të ulim me shokëm se cila është mënyra më e mirë, më efektive dhe me kostën më të ulët që të dakordohemi, sepse ne kemi interes që ta kemi Teatrin e Operës dhe Baletit në Prishtinë, në një lokacion sa më të mirë, edhe Ministria e Kulturës ka interes që të ketë salë koncertare në Prishtinë, tash kemi më shumë opcione se ku, çka mund të bëjmë. Do të ishte mirë që gjitha fondet që i kemi t'i bëjmë bashkë për të ndërtuar një salë, sepse nuk e kemi luksin momentalisht, do të ishte mirë, por nuk e kemi luksin të menojnë për 3-4 salë. Kryetari Ahmeti u shpreh se është fatmirësi për Prishtinën, sepse ministrja Dumoshi e njeh përse afërmi situatën dhe nevojat që ka kryeqyteti për përkraje, pasi që ajo ka qenë drejtoreshe kulturës dhe rinisë dhe sportit në komunën e Prishtinës. Kjo ishte magazina informative 21 Live News, informacionet më të reja në portalin ton rtv21.tv. Ju falenderojmë për vëmendjen tuaj, natën e mirë.